Tanin e një lidhje me Skype doktorin, veterinerin Martin Lazanje. Dua ta pyesim pak sepse shumë qytetarë në fakt kanë edhe kafshë shtëpiake dhe duhet kujdesemi edhe për to në këtë pandemi globale, pra siç po kalojmë me koronavirusin. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si je? Se kjo është pyetja kështu njerëz që i pyesim të gjithë si je dhe si po kalon. Mirë. Në karantinë me Në karantinë. Po. Në fakt kam disa pyetje sepse kemi kafshë shtëpiake në shtëpi, mace, qene dhe a duhet edhe për ta ta dyfishojmë ato kujdesin siç po bëjmë tashmë edhe për veten tonë? Për ta gjë kryesore që duhet bëjmë është izolimi. Do të thotë kafshët duhet rri vetëm me familjen e vet dhe vetëm me njerëzit e shtëpisë, brenda shtëpisë. Nuk duhet kafsha jonë të takohet me njerëz tjerë ose të përkëdhet nga njerëz tjerë. Okej, shumë interesante. Duhet i nxjerrim Martin? Duhet i nxjerrim dhe pastaj kur ti kthehemi në shtëpi, duhet i pastrojmë putrat sepse prekin në përvende të ndotura normalisht. Do kuptojnë që kafshët duhet dalin, sidomos që janë. Nuk u flasë për masat, se masat janë mësuar të rrinë brenda shtëpi gjithkohës, se kanë parë të domosdoshme daljen. Bile stresonë me që i nxjerr, po qenë është e pamundur t'i mbajmë mbyllur brenda. Qenë jam suar me rutinën dhe me oraret e vetë, dhe të ndryshimet e orareve të qenë të shumë shumë problematike. Mund t'jam e stres, mund t'jam të dëmtojnë shpin, mund bëjmë pisë në për shpi, këshu që është po thuse pa mundur eliminimi kompletit daljes qenëve. E thëmë kjo reziku që qenë të bëjmë bashkë për koronavirus është shumë i ullët. Virusi edhe në që ose bjen në qime në qenin, jeton shumë më pak të trupi qenin, se sa në objektet të tjera si hekuri apo plastike të tjera në radhë. Por në momentin që qenje putën në shtëpi duhet larë se zbënë këmë, pjesa e putra dhe poshtë. Pjesa e buzë dhe gjua që a i mund të lëpijë ose tjera me radhë nuk janë problem sepse virusi nuk mbjeton aty. Kjo vlen edhe për macer, besoj. Qëndrojnë më pak edhe të lukura e macerve. Te këtë pushje. Por, si që tash, macet përgjithsisht bën një jetë totalisht të mbyllur brenda në shtëpi. Dhe macet janë pastrojnë më shpesh, vetë janë shumë të pastra. Problem dhe jetë për njerëz që në shtëpia private që kanë macet që dalin gjatë ditës jashtë dhe natën vinë në shtëpi. Është mirë që këto macet të mbyllen gjithkohës në shtëpi, sepse gjithë ditën që ato kanë dalë jashtë nuk e dinë se ku kanë qenë, nuk e dinë se ku kanë ngrënë, nuk e dinë se kush i ka prekur. Po me ushqimin e tyre, duhet të krijojmë të kemi pak më shumë kujdes këto kohë apo nuk ka lidhje? Do thoja, ushqimi do vazhdojë normalisht, po në momentin që një qen është mësuar të bëjë 2-3 orë vrap, që absolutisht nuk mund t'i bëjë tani, se po flasim që dalja atyre do kufizohet në minimumin e mundshëm. Absolutisht, si puna e njerëzve. Kështu që duhet të ulur pak doza ushqimit që mos kemi problemet e obezitetit. Okej. Rezikojnë edhe ata të bëhen obez, njësoj si njerëzit. Po, edhe ata të bëhen obez, javin goxha probleme. Këshilla shumë interesante. Çfarë mund të themi ndonjë gjë tjetër? Për shembull, ne kur i përkëdhelim, është mirë që t'i lajmë duart më pas sa ta lajmë vet. Momentin që qeni e përkëdhelet vetëm nga ne, që është brenda shtëpisë, nuk ka problem. Momentin që ne lejmë dikë të preki qenin, ne nuk e dimë ai njeri është apo s'është mbartur si virusit. Pra, në duart e tij mund të jetë virusi, ai përkëdhel qenin ton dhe në qimin e qenit ton ngel virusi që hyn brenda në shtëpi. Kështu që momentin që qeni është brenda në familje, mund të përkëdhelet dhe nuk është problem, rutina do të jetë normale. Studimet nuk kanë treguar për asnjë moment që virusi të hynë organizmin e qenit dhe qenit bëhet mbartës. Të vetmet prova janë në Hong Kong, një qenë që kështë ndetur i mbyllur brënda në shpi me të zotin pozitiv për koronavirus dhe ka rezultuar pozitiv vetëm në tamponat në sipërfaqe. As një tampon në mukozë, as një tampon, as një prov gjako nuk kanë treguar që qenit ishte pozitiv ose mbartës i virusit. Pra, gjithë problemi është do të shikojmë qenin si një objekt. Do të thotë, në qofë se në qesën e bazarit mund ketë nga dikush e prek virus, edhe në qenin. Në momentin që dikush e prek, virusi qëndron aty. Pra, në momentin që qenin prek edhe vetëm nga ne, dhe nuk takohet mas njëri tjetër, rezikush për të fisët zero. E, kuptova.
Doktor, dhe një këshill të fundit për të gjithë ata që kanë kafshë në shtëpi, ne pak a shumë i thamë, po le të bëjmë një përmbledhje dhe të pyes pak, duhet vazhdojmë të bëjmë ato detyrimet që kemi ndaj kafshëve, për shembull vaksinat mujore, siç ata i kanë zakonisht, vazhdon e njëjta rutinë edhe këtë periudhë? Rutina vazhdon. Në spitali është normalisht spitali veterinar dhe ne punojmë, vazhdojmë akoma punojmë 24 orë me turne të reduktuara pak me staf vogël. Po smundjet e që zënë qenë, parazitet që zënë qenë, janë gjëra që nuk mund t'i lejmë në karantinë, si të thuash. E kuptoj. Duhet bërë parazitarë, duhet bërë vaksina, sepse viruset, bakterit, parazitet e qemë janë akoma në qarkullim. Sa do që ne nuk mund kemi kozë të tjera në radhë. Gjithashtu ndodhin aksidente, ndodhin kafshime, ndodhin shumë probleme, kështu që kujdesi duhet jetë pothuajse rutinë. E vetmja gjë që duhet evitohet janë daljet në parqe, daljet në plazh, vrapimet, shëtitjet e gjata. Absolutisht këto duhet të eliminohen. Unë vetmja ndryshim në rutinën e qenit është kjo. Pastaj çdo tjetër duhet vazhdoj, çdo gjë tjetër duhet vazhdoj. Do vazhdoj normalisht. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për këtë lidhje. Besoj mund të kemi edhe të tjera më vonë nëse do të kemi për të tjera këshilla.